Sepse do të plotësohen gjitha elementet e veprës penale. Edhe nëse veti ngosht rrugdalja për këtë telashe të madhe në cilin stad është aktualisht ky proces ose çka është kur mund të konkretizohet? Tash ministria, zdavens ministria dhe shefi kabinet kanë shku sëd, kanë urtu në fakt, më mirë me thonë në Komision të Venecias, pro në Venecia, për të paraqitur komentet e tyre lidhur me amandamentet kushtetuse që do të dërgohen në kuvend lidhur me vetingun. Ate do pafasohen Republikën e Kosovës dënësisht, do të kthehem, pastaj mbi bazën e kësaj, ne duhet të kemi një gjë parasysh, sepse ka ndodhur edhe në KPK, se cili veprim ose akt që nuk bie në kundërshtim me standardet ndërkombëtare për neve, pra do të jetë i lejushëm. Qartë. Kjo është shumë e rëndësi. Për shembull, Komisioni i Venecias të KPK-ja, është shumë e rëndësi me theksu këtë rast, ka theksu që është një lloj rekomandimi i mirëseardhën, ka theksu që Ministria e Drejtësisë mundet me një justifikim të shpërbëj këtë këshillën prokurial. Dhe kjo nuk bie në kundërshtim me standardet. Mirë po, ne nuk i kemi bënë gjë të tillë, i kemi shku, i kemi reduktu numrin prej 10 në 13 në 7, edhe kaç kemi mbet. Pra, edhe nëse rekomandon Komisioni i Venecias të bëtë ajo dhe kjo, po të jetë rekomandime që nuk kanë efekt pra në, që bijen kundrështime ndo një dispozit ose standart në dërkomtar, po mi të them, po jepen rekomandime do të ishte më mirë vazhdojnë këtë rrugë apo natë rrugë, ne kemi mundësin të dëgjojmë atë këshill, apo mos të dëgjojmë atë këshill, dhe mi bazën e kësoj dhe vazhdojmë në kuvend. Pra edhe një gjithë të tila prejsim dhe për vetingun. Pra mund dhejnë rekomandimet të caktume, mirë po, për dresa nuk bije asë një veprim, këndrështim, me ndonjë standart nërkomtar, ne këto amendamente kështuese duhet të dërgohen në kuvend, diskutohen dhe me pastaj deputet vendosin. A jenë hartu ligjet, apo a jenë... Amendament janë hartu, po Shqipë, janë hartu amendamentet. Por a do bëhet me kushtetut, apo vetëm? Do të ketë ndryshim me kushtetut. Do të ketë ndryshim me kushtetut. Nëse po flo e fundit, nëse... Po është edhe Byroja, është shumë rëndësi. Po? është shumë rëndësi, cakto, do më thonë, si zavendës minister, brenda një viti, e kemi plëcu komplet infrastrukturën kundër luftës ligjore, kundër luftës krimit organizuar dhe korrupsion. Pra, e kemi dërgu kodin procedurës penale, ligjin për agjencionin kundër korrupsionit, ligjin për deklarimin për jardhën dhe kontrolën e pasurisë. Tash bëhet fondi për konfiskim jashtë zakonisht të rëndësishëm, ku paret do të konfiskohen, pronat, do të shkojnë për grupet të marginalizume. E bile Shqipja ka këtë tem, ma përqef, lidhur me këto... Varsin për drogës